Mishte mi ju përshëndes, sot kemi ardhur tek Rolandi, një personaj shumë simpatik, ai është model, aktor dhe businessman. Për më tepër do e njofim vetë Rolandi, I cili vjen nga Bejingu I Kinës, atje jeton, por është shqiptar dhe na krenon kudo që shkon. Të përshëndes. Përshëndetje dhe nga unë, shumë faleminderit për ftesën. Të falenderoj që do na jepni këtë intervist për të njohur më tepër për edhe për aktivitetet që ju keni qënë dhe në ato që ju keni sfiluar për marka shumë të njohura dhe prestigjioze në botë. Dua tanis të të njohim pak, Roland. Atëherë edhe njërë përshëndetje, quhem Roland Legaj, jam 26 vjeç, këtë vit në bush 26 vjeç, vim nga qyteti Lezhës dhe kam aktualisht 5 vite që punojnë jashtë Shqipërisë në Pekin, Shanghai, në gjithë Kinën, kohët e fundit. Ashtu si me modeling, ashtu dhe me aktrim, tani dhe kohët e fundit, dy vitet e fundit dhe me biznes. Përveç Aziz, dhe ma thamë Kinës, biznesi kam dëshirë të zgjerohëm për te ku fiva aziatik që si përshemu në Gjermani dhe aktualisht po punojmë për kthitjen e investitorëve të huaj, ashtu si Kinës dhe Gjerman, të vinë të investojnë në Shqipëri. Përsa për këtë modelingut, pak a shumë ka 10 vite që merë me jetën e modelingut. Po, gjithdo ditë me pasarela, dhe ma thanë me fashion show, me shooting, me fotografi, me TVC, përsa për këtë nga më ndryshmet, reklamat, publicitetet për, si përzojmë për telefona, për kompjuter, për gjithë që përfshinë TVC. Le të ndalimi pak të modelingu, pasi është pasioni juaj më I vjetër, le ta quajmë kështu dhe është fillon gjogja. Doja të dija se cilat janë markat që ti ke sfiduar dhe I ke prekur nga afër dhe ke qenë në pasarela të tyre. Atëherë markat janë më ndryshme nga më mund të pikas disa për shembull siç është Dolce & Gabbana, Hermes, Hugo Boss, Versace. Pas të ka qenë në roba sportive se Adidas, Kappa, Nike, të gjërat. Por që, fatmirësisht, kam qenë edhe me fat që kam sfiluar nga gjitha markat. Normalisht, kur jemi modeling, nuk ashtë se gjitha punët që bënë do t'jenë top. Dhe gjë që ka modelingu, më thamë në këtë punë që janë për brand, që më thamë shumë me emër, po më këtë që janë roba normale. Por që I kam prej të dyja. Ju keni sfiluar për këto marka në Kina, po dhe në shtetet ndryshme të botës? Jo, aktualisht e gjithë karriere ime është bazuar në Kinë, sepse kam pas dhe mundësinë të shkoj në Milano, kam pas dhe mundësinë të shkoj në Londër ose në Paris, por nuk kam dashur të shkputem nga Kina. Mund të thuash pse? Sepse aty është e shoh të ardhmën time si modeling, por është më tepër në fushën e biznesit. Pse pikërisht Kinën? Një shqiptar që shkon në Kinë dhe bën një karrierë shumë të mirë profesionale në fushën e modelingut, e aktrimit, por edhe biznesit. Andaj nga ne thojnë, zogu I mi e shtekton larg, kështu që e thënë e shtektu më sa ma larg që me marat ekonominë, ajken e mi e me prunë Shqipëri. Ure që isha dalin me sukses, që dalin të finalizoj këtë rrugë që ka marat rrugë në biznesit me sukses, që ti sa ma shumë investitor të huaj në tisil të investojnë në Shqipëri. Në këtë rast, ure që dhe partit tonë e politikës si e majnë, si e djathë, pak rëndësi ka, por që bëhen dime se investitorve të huaj, sepse pa ato, Ne nuk kemi jetë, nuk kemi që këtë me gjithë vota investon për thithë investitorëve të huaj. Ne në Shqipëri kemi gjithë këtë mrekulli natyrore që nga ka falë Zoti, do të shfrytëzojmë njërë matë mirë. Por, shdo gjë do të fillojë në ndryshime dhe nga vetë njerëzit. Shdo ndryshime do të fillojë si person fizik, pastaj për gjithë Shqipëri. Se për shdo gjë të themi, që ndonë në Shqipëri, ja, pa ka fajnë politika, ka fajnë kjo, ka fajnë ajo. Fajnë e kemi gjithë se cili kemi 1% të vogël fajnë. Gjithë bashkë do të jemi si çdo vend tjetër evropian. Pasaj kur ne jemi mirë dhe politika do jetë si mirë, nuk ka nga qëtë e skeq. Ti po punon tashmë me biznesmenët, investitorët që do si sjellësh në Shqipëri të investojnë këtu, si po duket deri më tani projekti jot? Them drejten, nuk ka shtë aqë e lehtë dhe duke marë parasysh sepse nuk kemi mbështetje nga palët politike që sa përmenda. Vitit që kaloi, kam kërku një takim me Edi Ramën dhe disa persona në palet ti dhe me thënë rrethit ti ngusht të punës ti ose miqë ti si I ftohnin, pse, sepse kishin dëshirë gjithë se cili ta mërnin këtë, dhe me thënë, këtë njohje, o të tyre persona që dojë të si dhe unë Shqipëri nga anë a vetë, nuk funksionon kësho, në qovë se duhet e cimë për parë, duhet jemi gjithë bashko, nuk, si thënë, nuk fitohet lufta me një ushtarë,
do të jemi gjithë ushtarë mirë, gjithë ushtarë denjë, dhe më thanë, me një pikësinim. Pikësinim i cili është me fitu këtë luftë. Cila është këtë luftë që gjithë në si shqiptarë që jemi me Shqipërinë e bukur tonë, të ecim për para, të bëna në si zëvënia e Europës. Mostrim të si jemi sot. Kërë për shemë, do të jam falë se po dalim e pak nga tema, po... Dhe më ramë, mas i marohë një takim që kisha në Tiranë, takim biznesi, po isha për lesh dhe në kua sheshin, kër kanë vendosë qadrën, kisha ndohë një aksident. Dhe ishte një djalë, besojnë, ashtë 30 veçarë nuk ishte, që ishte për së të vekëmi, kishë një fështri komplet me gjakë, mas i një gjithësër nuk vishë në ambulanca. Dhe sa zbujta nga makina, thash, po pëse se mjeri me në telefon një ambulanca, ishka mora në telefon, tre herna, 112, 107, 109, thonë të kujdesë dhe gjithë të linjet janë zënë, një numër urgjence. Në gjithë botë edhe në qësë në telefoni nuk ka skedë telefonike, telefonon. Duke parë ka shumë probleme, e ndonjëherë mendon që je i lumtur që ke shkuar jashtë shtetit? Ashtë sa jam i lumtur, ashtë jam edhe i pakënaqur, pse, sepse si unë edhe shumë shqiptarë tjerë në çdo lloj fushë, sepse edhe fushën e sportit, në fushën e modelimit, aktrimit, nuk na ka ofruar Shqipëria, vendi jonë, toka jonë, ta zgjerojmë këtë mundësi që na ka falë Zoti, ta zgjerojmë këtu. Dhe me thonë, t'japim këta frytet, t'japim vendit tonë. Por, tani jemi detyruar që shkojmë largë, shumë largë Shqipërisë, për shembull në Kinë, tjetër kush ka shku në Amerikë, në Gjermani, për shembull, vajnë tim të një kanë dërgu në Gjermani, të mjerët me sportin. Në këtë qenë Shqipëri ka qenë sportistë jashtë zakonisht i mirë, por, në atë kohë nuk kishim të arma financiare, që ta financionim, ashtë sa kërkonin të në Tiranë, që thonë, okej, në qofë se ti të në vlush, që i fatë benzin që ashtë atje, si da drejtore të njëtë, pa, vashtë, nuk funksionë në kështë gjërat. Kjo është në katë, pëse sepse po i mbytë ëndrat një personi që ndoshta nese pas nese mund t'ja kesh ti nevojën. Mund t'jetë ndoshta shumë i denjë për ndimush me qindre me mija njerëz në Shqipëri. Të si që dim, një pjesë jashtë zakonisht e malle, një përqinë jashtë e malle shqiptarë janë shumë varfri ekstreme. E janë shumë talente që mund të humbasen. Shumë, atë po them pikrisht, morë një shembull si vllajin, po si vllajin mund të jenë me qindra me mija në Shqipëri. Ja kemi për shembull edhe ti që janë Gjaka, shumë 60% ekipit zvistrës janë shqiptarë. Pse ata persona nuk vinë, nuk japin për Shqipërinë? Pastaj ja dalin mediat jo, njëri tjetër thonë, por nuk luajnë me mirë, nuk bëjnë këtë, nuk bëjnë atë. Nëse ata duhet din të investojnë në sportin, në kulturën, në artin, pse sepse ata janë gjëra që janë ajka e vendit tonë. Kemi një histori tepër të lashtë, ashtu si që ka dhe kine mija veçare, kemi një histori mija veçare. Por të është, sa ma shumë për kaluin vite, sa ma shumë për vine zbejrë qëta gja. Pse? Parë tonë kanë dherë gjak me kryu këtë histori. Pse ne duhet të është që ashtë, e kemi ma të leqë dhe gja që të aforcojmë këtë histori, pse duhet të zbehim? Nese pas nese fëmija e fëmijëve tonë, si të thonë, jemi shqiptarë, kush një shqiptarë pas taj? Asë kush. Duhet të ndalemi pak të aktrimi, pasi është edhe kjo pjesë në karjerën tuaj profesionale, ju keni luajtur disa pjesë vogla në short film, në short movie, por së shpeti keni edhe një projekt shumë interesant. Po, kam luajtur 4 filmat, më thënë, short movie, si thënë në Shqipë, me pjesë të vogël, me minutash të vogël, jo komplet movie, filmin, por të shi jam i fëtuar nga një kompani që është ma malë e produksionit në Bollywood, për dhe sa dim, ata që kanë informacioni rrët Bollywoodit, dhe më thanë, është para fush e filmit që ka të ardhëna monetarë, dhe më thanë, në botë. Por që nuk ashtë, shkojmë pare dhe si Hollywoodit, si Bollywoodit dhja bashkë, por që Bollywoodit është një ndije. Dhe po presë në patërim në shtimin e kontratës, e isha dhe do zdoti që t'jemi edhe me fatë. Dhe zbuloni në qëfar roli do luani? Aktualisht e kam marrë dhe rolin dhe kam dhe Angelo Izzi, që dhe thot, jam personaj kryesor, por që jam në krahun e keq të të filmit. Në krahun e mirë është krahu, është personaj i indian, është një person besoj që mund t'ja di, mund t'a keni parë dhe në shumë seriale televizive, dhe të një filmin e fundit ka luajt me Jackie Chan, është një seriali i fundit që ka ba, dhe është në personat ma me emër që është një ndi. Edhe jashtë një ndis, por përflasë një ndi. Ndali me pak edhe të agjensia e modës që ju keni në atje ku jetoni, në Bejing të Kinës, dhe një shqiptar që shkon model, por kryon një agjensi modë, dhe beso keni jetu shumë lartë, pasi jeni vetëm 26 vjeqë. Atëheri, thonjë në disa raste, nuk është të mujtën që në zanci me dalë me mirë se mësusi, po në disa raste, në qofë se në zanci është shumë i vëmenë që... Pa tje dhe kemi raste dhe shumë bëjë shumë. Bravo, atë me se më thëmë, që ne si shqiptarë jemi shumë rasë që zgjua. Për këtë për shumë herëna më vjenë shumë i natë me vetën time dhe nese pas nese i shalë dhe ta kemë mundësin që dalë në Shqipëri që ta kemë dhe mundësin të japë shumë njerëzve
që kanë ëndra, kanë pasione të ecin, të zgjojnë ndër dy, sepse kështu mund ndihmojmë njëri tjetrin. Nuk mund të qurë Shqipëria pasur nëse kanë 2-3 persona të pasur ose 1-2 aktorë të famshëm. Dhe në përsa për këtë agjencisë mods, po ka qenë një fillim tepër tepër i vështirë, si çdo fillim, është tepër i vështirë. Por që faleminderit Zotit, çdo gjë ka ecë mbar, tash jemi këtu ku jemi sot, kam një agjenci mode, një agjenci që është për filma, për aktrim. Dhe së shpejti kam një projekt që është në përfundim të tepër, që do të marrë bashkëpunimin nga Shqipëria, model nga Shqipëria për të cilën në tregun aziatik. Sepse kam dëshirë gjitha ëndrat dhe bukurinë e Tirolit që kemi. Lidhesh me Shqipërinë? Po. Sepse jemi racë e bukur, racë e zgjuar, pse ti punim ta? Do të mendojmë që ti shfrytëzojmë mënyrën më të mirë e masit. Një herë jemi 3. Nuk mund kemi mundësi dy tash jemi edhe. Kështu që do të bëjmë çdo gjë që të mundemi, gjithmonë me anë kriteret njerëzore, mos atë kalojmë për sa i përket gjërave se që mund të mendoj njerëzit apo se mund shumë gjë të thosh apo non, ose më sa merresh me modeling kështu, aha, se modelingu ka këtë. Do të harrojmë atë mentalitet që okay, më sa merresh me modeling dhe të mendosh jo po kyt, jo pa te, po ta. Këto gjëra janë gjëra që kanë qenë vite më parë, nuk duhet të ekzistojnë sot. Sot jemi 2017. Nëse ka njerëz akoma që kanë të mënime, për mua ata nuk kanë të armë. E ndjeni veten si model suksesi për disa të rinj që duan të ecin përpara në fushën e modelingut, aktrimit, por edhe të krijojnë biznes nga ajo që kanë për brenda dhe nxjerrin shpirtin e tyre deri në maksimum siç e keni nxjerrë ju. Uroj që të jetë kështu, se prandaj po në punoj me shpirt dhe zemër që të jemi shembull i mirë për moshat e reja siç janë në Shqipëri dhe t'ju bëjmë dije se me punë, me vullnet dhe me pasion mund të arrish të bësh realitet ëndra që ata kanë. Për ndryshe, asgjë nuk vjen po trishën e thush, zot, një mo, mjep këta, mjep ata, asgjë nuk vjen. Du të punosh jashtë zakonisht fort, kur them fort, që të arrish pikën tane ku ke për shemull që dhimë të këtosh, du të arrish këtu, du të arrish këto, du të një pun tepër e fort. Përsa i përket markave, brendeve që janë në përbot, cilat të tërheqen më shumë dhe i ke përvetësuar dhe janë në garderobën tënde? Ashtu si që shikoni në garderobën që kam veshën, është Versace 1, Dolce & Gabbana 2 dhe Hermes. Ta janë tre marka që komplet garderoba ime. Ke sfiluar për këta? Kam sfiluar, por që jo për brendin dhe më thanë që është 100% nga Milano ose Parisi, por që kam sfiluar për këtë rrejt për familjes aziatike. Por që edhe me Stefano Gabbanën, me Domenico Dolcen, dhe më thanë, nuk ka se kam shoqëri, por që kam miqësi, janë da me gjerat, miqësi bashkë me shoqëri. Dhe tani që jam i ftuar në Cannes, në festivalin e Cannes në Francë. Kam porositur dy kostume që do jenë në gjithë botën, do jenë vetëm një limited edition. Do të thonë shumë nga rrobat që kam janë limited edition. Do të thonë janë vetëm një kopje, do të thonë një palë rroba që janë në gjithë botën. Nuk pëlqen që ta veshim diçka pastaj ta shoh diku tjetër veshur. Je diskutuar shumë në rrjetet sociale dhe në portale për sa i përket fotove që kanë qarkulluar si me Bleonën, ju ishte në festivalin e Cannes dhe shqiptarët besoj se nëpër portale jeni ndjer shumë ndjerin pikat e nxehta dhe i komentojnë me Bleonën, me personazhin Angela Martinin, ju keni bërë foto, si është raporti juaj? Them drejtën, kërë kam taku si Bleone, si Angela Martini, kam taku vitin që kaloi në Cannes, në EMFA, për hertë parë, po, nga afer, flasë. Dhe ka qenë si Angela, si Bleone, për moment të gotë shumë të mira, i respektoj, por nuk kam se kam misi me to. Ata mos një mënyrë një tjetër për sjellin, dhe më thanë, pukurinë e femrën shqiptare në Amerikë, dhe për të në qovë se i një informuar që Angela Martina e ka dhe një lidhe që është, më thanë lidhe serioze, nuk e di, por që të kështë pra lidhe dhe është e lungë dhe me të që është, ashtu edhe Bleona në Amerikë, i rritë të dyja dhe suksese, dhe rritë që ketë shumë femër shqiptare që të ngejnë lartë më lartë bukujnë femër shqiptare në për botë. Përse për mua janë dy persona që unë i respektoj shumë, më ka qenë një knasi të ebre e malë kujta kova në kanë. Normalisht, kur je lartë të rritë shqiptare, shdo shqiptare, që ofte i famshën, ose nuk ashtë i famshën, duke sigur familiar, më thanë, i përket familjes tane. Edhe në marrë që kemi një familje, sepse gjithë Shqiptaria, gjithë jemi një familje. Unë të falenderoj për këtë intervist, ishte një knajsi për të mësuar më tepër për jetën tuaj profesionale, që zhvilloni në kinë, por ju uroj dhe shumë sukses në bizneset tuaja, por edhe në bashkëpunim dhe shpresoj në të ardhmen të kemi një bashkëpunim me Kinës dhe Shqipërisë për sa i përket modelingut, aktrimit. Shumë faleminderit, gjithë knajsia është ime që ndaj me ju,
dhe me shqiptar që të të ndjekin këtë intervist, jetën time, planet e mija për të ardhmen, dhe uroj që një të ardhme shumë shpejt mund kemi intervist tjetër, kur mund diskutojmë për arritjet, si në modeling, si në aktrim, ashtu dhe në biznes. Shumë faleminderit dhe uroj suksesa dhe jura.